Duhet me pas frikë me folë plot. Jo. Më mirë mos thuj asgjë. Jo, po tash, këtu duhet jena për mu njoftu, çdo njeri ka veset e veta, senet e veta. Po, ne jemi edhe për të rregullu veset e njëri tjetrit këtu. Në qoftë se kemi jemi të jo, për ta bërë një gjë tjetër. Nëse marrim për keq, mos e thujmë, jo, jo, bën çfarë duam. Mu me më thonë dikush një ves, unë predispozohem që ta përmirësoj. E kupton? Tani Brikena, Brikena sot e sot e mos e thuj gjë, na. A do të përmirësosh çdo ditë? Kape. Që njeri i hapur për mos i marrë gjitha me këmbë para. Gjuje. Ah, po mund të përmirësosh. Gjuje. Edhe të përmirësosh. S'më dha gjë se do të shohim, se pritësh. Kape, gjuje. Se çdo kush mund të ketë një opsion që do të përmirësojë ty, ti të përmirësosh mua. Patjetër, po nuk mund të presësh çdo gjë me me pushkë në dorë. Vetëm pushkë s'ishte më, po pse i fryn zjarrit tani? Jo, jo. Një, po flet parim, parim, parim. Tash për sa i përket punëve, mirë ja bën, se përndryshe një person për shembull nuk i kryen punët. Aty, okay, mirë ja bën që se të dy të jam dakord. Po tash, po, në sene tjera unë... Je shumë e saktë. Sa serioze bo. Bo shumë serioze pa lidhje. Shumë mirë bo. Hmm? Po pse? Jam çakmakun e briku sa ka zemrën e madhe. Çakmakun e ja dhamë brikit. Po s'ka gjë, dhe mos e japi, le ta mbaj. I shkon. Na japi kur ta ndezë, në rregull. Ta ndezë ajo ty. Jo s'ta ndezë, se ajo nuk ka qejf t'ja ndezin edhe Po s'ma, po s'ka qejf t'ja ndezë, as duhet ma ndezin një brige. E kam merak, duhet me respektu. As t'i ndezin. Unë s'e di çfarë kuptimi ka, po. Po di ta ndezin. Ha? Di ta ndezin cigaren apo jo. Po ashtu po, po kështu të me shkrep s'kam qejf. Me shkrep s'kam. Lore, ndiz mikrofonin. Që të dëgjohesh. Edhe kështu, qa sa ma të ditën e parë, unë e respektoj, nuk ka pse me dalë jashtë asaj. Dhe shumë mirë bën. Jam kurioze, në momentin që ne kemi fikt mikrofonin, këto mikrofonat këtu, po, po, dëgjohesh, dëgjohesh larg, po, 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 larg, larg. Si... Dëgjohesh qartë. Dëgjohesh si back vocal. Dëgjohesh si adlibs, në atë që vjen po, po, larg. Me, me eko. Oh. Oh, oh, oh. Na, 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 e. E pa ekualizume. E pa ekualizume, e pa kompresume. Pa preamp. Pa preamp. Kur të bëhesh lider, dhe është lider i mirë apo i rrept? Hmm? Si, si e parashtron veten tënde? Imagjino sikur je lider. Po ta la me zbulu ma mirë. Pa dhe më që të zbulojmë, po, po thjesht ta di. Po, po ta la kështu surprizë. Unë sa më e rrepti, aq më shumë do të votoj. Po. A e bën dot, a e bën dot, thonë për shumë, unë s'e kam qejf tim. Normal, sa ma shumë që t'jesh më e rrept, ma mirë është me konë më e rrept. Do na bërtasësh? Hmm? Do na bërtasësh? Ça unë kam? Ulu. Ulu tashi. Vej këpucët sipër divanit, do të shte. Vej këpucët, vej këmbët sipër divanit. Jo, s'pas ka problem Brika. Brika, ndoshta s'ka këtë problem me këpucët, mund të ketë një gjë tjetër. Ça unë kam në gjumë, po pse s'e ke rregullu krevatin? Ça unë kam kërce për mu. Ja, shumë, pa shumë, tashi, pastaj ndoshta dhe s'kërcehet, po më dhemb këmba, çfarë të bëj tani? Krevatin e kem, domethënë do ta rregullojë çdo kush? Ha? Krevatin e vet do të rregullojë çdo kush, po ti je lider ti, mendoj unë. Më së si rregull? E ka, e ka, ja. Na këtë, na, na. Jo, që që të përmarin pallon. Jo, jo, jo. Jo, s'të mbyllë, faleminderit shumë. Mërë atë.